Edhe bakia lop, krejt. Bakia lop. E për mua kjo. Ti baki majmuni, a unë atë lokalin ta kullu me qëra qikët. Jo, Lokalin, lokalin. Tu qëre në lokalin? Kena menu ngjarja është fantazitje. Është në vitin 1600. E është të regi u pollura, se në temel që i shkuj. E merr qenin për fyti, merr doksi, keselin të akumulatorit. Po? Hop, t'ja shtin gojë. Edhe e sheh veten që e pshur. Hello, sex bomb. Po mirë se vjen more laper. Ah, more laper, more laper. Djem, ngoni. Kejt e keni dorën qështu. A jeni të po kejt? Dorën qështu. E, personazhi jam desa regjisor se po shkruan bie nga dritarja duke dashur ta pres kosën me duar. A bën një farë musteqe vlo, vjem edhe ti që edhe pak sherbet të dhe i mirë i bëj këto, a? Po, jo, veç qato që e kin tekst, qato e lun në rregull. A ne, ta mojnë një sy më si Brahimi Muhaxherëve. Ti regjisor, a kryetët po Që më vërdhirë, be? E kryetëm, e kryetëm, e kryetëm. Ja vetë pas problem tekstin ose bibi pjekur çusha, a bojë edhe i pro. Ku o problemi? Ha? Po këshëre. Në skenë të parë personazhi jem des, bjen nga dritarja. Po. Në skenë 7 personazhi jem ato ngajt. Gjyqit i pjani 2 euro. Çka po duhet? Me lujt koncert. O ta në bë. Jo. Mos më taj, o ti, o, ma dhe pak vetë kupë, dalloj, ma do.